Rit bash po them zota, çaj domtin. Gjer zonën nga Marku. Edhe do ti heq vesh kat spring po. Me ty e ka gjert. Djalli, djalli. Me ka pushtuar djalli. Si më fytyr zha pik të më traftosh mua. Po, që nga çështja. O zonjush, merre me qetësi, merre me qetësi, se më duket ti ke rënë gabim. Po, ke ngatruar shpinë motra. E pra. Ke rënë gabim. Po, po, ti O teta. E paske me visin do me se. He, o teta. Dijo, i kërën nga bim jemi i komshin gjitur. Oh, he, he, pra, he, ne jemi, ata. Quna. He, pra. Shkemi, më falni, o quna, po nuk të lëmë mund në koha i. Që nga me probleme. Po nuk të lëmë trahton. Të trahton. Po ashtë me quna, qipër po fletë. O qëna! Zoti administrator! Urdra! Data 6, sot lek dhe shkallës! O, zot! Se kam qikun, se kam qishtiu qik! Fix, e? Po në datë 10, në datë 10 e kemi datë në po, datë 6! Datë 10, po. 4 ditë ko! Jo, ke ardhë në moment nga buar, e, se e kemi qikat zënjushën pa qef kujdes! Qaj, qa keti, ke temperaturë? Ja, qa po! Qek sirë! Qek pra. Sirë! Çu jeni? Po, dinera jeni. Po i ngjan dhe ai joti, i ngjan këtij administratorit, me që kanë një fytyr kështu. I ngjan pa kohë, nga sy. Po si është puna e kapen flagrant? Si është puna? I poshtri që pas ka traftuar. Ja, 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 nuk e di, nuk jam e sigurt. Si e sigurt? Ja. Si ja. Pse thua që trafton pastaj? Pse e ke parë, e ke ndjekur? Shko për gjohe, pse rri? Qyqa, po ku ta përgjohë me erë gjithi dhe me gruan? Me gruan? Si me gruan? Se ti kush jeti? Qa e keti? Dashnorja jam. Edhe ti që nge gjeloze të me. Po, gjeloze me gruan. Nuk jam gjeloze në këshu përqesi, ja, po. Po qa? O qëna, jam këshu si konfuze, ku ton? Qa ka? Kam gjëndjen emocionale shumë këshu. Si? Me të meta këshu. Jo të stabilizuar. Duket sa për më vinë ato. Po, po, po. A, pra, po. Gjova, ke hormone. Shiko, futi një kamomil. Po, me të rëmën. Ose në një depon. Ose në. Miru pafshim. Opa, s'ka nevoj.